Dy prej tre babagjyshve grabitës u vunë në pranga në Prizren. Tre personat natën e 26 dhjetorit të vitit kaluar tentuan të vjedhin një argjendarin ndërsa plagosën pronarin e saj dhe një tjetër person që ndodhen në dyqan. Gjatë sënës, policia e Prizrenit arriti të vërë në pranga dy prej tre autorëve të ngjarjes së rënd. Sipas mediave në Kosovë, personat e arrestuar dyshohet të jenë autorë dhe të grabitjes në një qendër tregtare në Tiranë më 25 dhjetor. Policia po bën hetime këmbgulse rreth zbarjes së ngjarjes, por në këtë fazë ka vështirësi sepse autorët ishin të maskuar me rroba të babagjyshërve të vitit të ri, ka thënë zëdhënësi policisë së Prizrenit. Nën kolonel Krasniqi ka thënë se të arrestuarit ngjajnë me përshkrimin e dhënë nga viktimat, për sa i përket gjatësisë trupore, por kërkohet ndihma e qytetarëve për të identifikuar ata. Si provë materiale në vend ngjarje janë gjetur gëzhojat e pistoletës, të cilat në polici thanë se po analizohen me kujdes, ndërsa mësohet se të arrestuarit janë emra të njohur për policinë. Në kuadër të hetimeve për zbardhjen e rastit nga burime policore jo zyrtare mësohet se para se të ndodhte ngjarja në një qendër tregtare në Prizren, në dy raste janë bler veshje të babagjyshërve. Një person ka paguar 2 palë, ndërsa një tjetër kishte bler 1 palë rroba. Policia dyshon se kjo mund të jetë shumë e lidhur me ngjarjen që ndodhi në argjendari, por në momentin e pagesës kamerat e sigurisë kanë qenë jashtë funksionit, prandaj edhe nuk mund të thuhet diçka konkrete rreth identifikimit të klientëve, të cilët mund të jenë të ndërlikuar në këtë rast.